bukur. U kam kërkuar të deklaroj një llojsim pasurit. Edhe un po të them. Ai qeveritar, ai kryeministër, që lejon fëmijët e tij, që lejon familjarin e tij të fitojë nga fondet publike, ai përdor pushtetin për pasurimin e tyre. Dhe Edi Rama, Edi Rama, dhe cili do ketë të drejt të gjej qoftë një rast të vetëm, ku fëmijët e mi kanë shfrytzuar se kanë përfituar nga fondet publike përveç rrogës tyre si pedagog, ose djali im ka punuar 3 muaj në një ndërmarrje dhe pas 3 muaj kurs ka punuar, s'ka marrë rrogë në shtet. Pra, kjo është e prerë, ky është standard botror, nuk është standard i Shqipërisë. Ky standard është amerikan dhe këtë kanë sjell enti federativ i konfliktit interesit nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Paktën njëri nga tre fëmijët tuaj, ai i madhi, i birësuari, ju vetë dhe keni bërë akuzën se ka përfituar nga fonde publike, nga aparate shqiptare. Tani unë po flas, po flas për një dyre. Dhe kjo që po flasim është politikisht ai i birësuari? Po, nëse ai që e birësoi tre rresht. Basha. Po, që e birësoi Rama. Ka pasur 1 minutë për gjëra konkrete. Prit 1 minutë. Tani, ai në qofse del, në qofse del, falim minutë. Ai pinë katër në. Në qofse, falim minutë. E bukur ke. Në qofse, pra, në qofse vëmëri. Zotin Luli Basha ta mirë si dihaj bukur e tij. Jo 1 minutë, tash të flas po. Por në qofse vajza e tij, vajza e tij me kompaninë që bashkëpunon, ose kompanit që ajo bashkëpunon fitojnë 50 tendra dhe shkatrojnë tërësisht tregun. Dhe kam këtu, po duhet kam këtu në arkitekt që më thot, nxirre me emrin tim, thot, na shkatrojnë, na çfarosin, thot, me kompanit. Dhe del ky tani, pasi ka thënë që është vajza jone, familjes që ka mbaruar, që ka studiu, i ka bërë, e kam të gjitha me shkrim këtu, kam të ti. Dhe tani thot që sështu e fava, jo, sështu, kush të tha? Ligji e quon, ligji zotri e barazon me grekun, e barazon me grekun dhe s'kan asnjë dallim. Ajo.